Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glauko Njufca, bëri omazhe dhe vendosi lule në kompleksin e varrezave të Likoshanit dhe Qirezit në përkujtim dhe nderim të civilve shqiptar të vrarë dhe të masakruar nga forcat pushtuese serbe para 26 vjetëve. Masakrën e Likoshanit dhe Qirezit, kryetari i Kuvendit, Glauko Njufca, e cilësoi fillim të genocidit të shtetit të Serbisë mbi popullin e Kosovës, por njëkohësisht edhe fillimin dhe masivizimin e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. I pyetur nga CNN në lidhje me padinda e shtetit serb për krimet e kryera në Kosovë, Glauko Njufca tha se shteti i Kosovës është duke u angazhuar për çështjen në fjalë, por përmendi faktin se Kosova nuk është pjesë e OKB-s dhe si rjedhoi nuk ka qenë lehtë përdorimi i mekanizmave dhe institucioneve. Kjo më spori ka pas komplikimet e veta si çështje, sepse vullneti edhe dëshira për gaditja ka qenë gjithmonë aty. Mirë po mënyra edhe institucioni se ku duhet bëhet për mes cilve mekanizma nuk ka qeni let për arsye se ju e denin aspektin ndërkombëtar Kosova nuk është antare e Kombeve të Bashkuara, por sa i përket përgatitjes të padis, ajo është duke u bërë. Ministri e Drejtësisë Albulena Haxhiu për mikrofonin e CNN u shpreh se angazhimi për padinë për genocid ka qenë maksimal, por duke nisur nga ndjeshmëria e çështjes, ministri e Drejtësisë nuk dha shumë detaje. Përmendje edhe kryetari kuvendit që nga fillimi i mandatit ne kemi qenë të angazhuar që të punojmë në adresimin e padisë për genocid, që ka qenë edhe një zotim milioni para qytetarëve të Republikës së Kosovës. Kjo është një çështje shumë ndjeshme, për shkak të ndjeshmërisë unë nuk mund të jap detajet, mirë po kemi pasur shumë takime edhe me ekspert vendor dhe ndërkombëtar për të adresuar këtë. Tashmë një grup i ngushtë po merret intensivisht me padinë për gjenocid. Lufta kundër forcave serbe në fshatrat e Drenicës, Likoshanit dhe Qirezit shënojnë masakrën ndaj popullsisë civile. Në vendin e quajtur të Tre Lisat u zhvilluan luftime të ashpra mes ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe forcave serbe. Në luftimet e zhvilluara mbetën të vrarë disa policë serb. Si pasojë e kësaj, forcat e armikut rrethuan të dy fshatrat ku ekzekutuan 24 civil të pafajshëm. Në rrethimin e fshatrave, armiku përdori artileri të rënd, duke përfshirë helikopter dhe shumë mjete të tjera të blinduara, përfshirë edhe tanke.